Ndonë se pak komë par, kreu I Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Ilirian Celibashi u propozoi partive politike që votimi elektronik të implementojë në qarkun e Durrësit dhe Elbasanit, kërkesa e Partisë Socialiste që votimi elektronik të bëhet me çdo kush në Tiranë, duket se ka ndryshuar mendjen. Në konferencën me gazetarët, krye komisioneri shtetëror I Zgjedhjeve Ilirian Celibashi shprehu pëlqimin për ta implementuar procesin në qarkun e Tiranës, por deklaroi se spundon. Nuk e ka marrë nga Edi Rama, por Dashamir Shehi. Dhe kemi arsyetuar që o do duhet të zgjedhin dy qarqe që kanë madhësinë e Tiranës, ose do duhet të zgjedhin dhe Tiranën. Nuk është vetëm Partia Socialiste, por dhe nëse do ishte Partia Socialiste, kjo nuk kishte asnjë gjë të keqe dhe nuk e kompromenton as pak vendimarrjen e mundshme të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Zoti Shehi në letrën që në përgjigje I kishte dërguar Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe në fakt prej tij kemi marrë spundën për hir së vërtetës. Dakord, Elbasani ka një lloj eksperiencë. Dakord, Durrësi është afër Tiranës dhe ju ndihmoni ju për suportin, po më afër Durrësit me Tiranën është vetë Tirana. Ndërkohë sa I takon qëndrimit të Partisë Demokratike, e cila kërkon që votimi elektronik të mos realizohet në asnjë qark, duke ngritur pikpyetje dhe dyshime mbi procesin, ndërsa sjell si argument problematikat e krijuara në zgjedhjet e shkuara, Celibashi pranon që ka pasur probleme, ndërsa shton se po kryhet një hetim administrativ. Pavarësisht kundërshtimit të Partisë Demokratike, Celibashi këmbgul që në zgjedhje të ketë votim elektronik, duke thënë se pajisjet janë 100% të sigurta. Qëndron realisht një prej atyre pretendimeve, ai që ka të bëjë me sjelljen e disa operatorëve në qendrat e votimit. Dhe ne jemi në proces të hetimit administrativ, e finalizojmë. Kishim menduar që do ta finalizonim këtë javë, po e finalizojmë javës tjetër. Pajisjet e votimit e elektronik janë 100% të sigurta. Kreu I KQZ-s pranoi se edhe votimi nga jashtë ka disa problematika që duhet të adresohen, por përjashton mundësinë që ky proces po shkon drejt dështimit. Sipas tij, për të mundësuar realizimin e votës së diasporës, ose duhet të ndërhyet në kodin zgjedhor për të ndryshuar afatet, ose duhet të shtohen parat nga buxheti, që votimi të bëhet me postë të shpejtë, me një kosto të shtuar që shkon deri në 300 euro për votë. Sipas dispozitave aktuale në fuqi të kodit zgjedhor, procesi I regjistrimit të kandidatëve parti politike përfundon normalisht 30 ditë përpara datës së zgjedhjeve. Ne normalisht do duam të kemi 40 ditë në dispozicion. Mund ta sjellin edhe për 2 ditë, edhe për 3 ditë, por do duhet të vendosim në llogaritë kostot. Pra, nëse I kemi mundësitë që t'i paguajmë nga 200 euro apo 300 euro për votues për postën ekspres, procesi I votimit nga jashtë nuk është në rrezik. Kostoja vetëm për dërgimin e fletës të votimit për emigrantët shkon në 40 milion euro. Celibashi theksoi se ka kërkuar qeverisë që të mundsojë mbulimin e kostos edhe për mbërritjen e fletës së votimit në Shqipëri. Në të kundërtën, ato do ta paguajnë vetë emigrantët.